crise kitelosha, ki krizë ekonomike, mendon se kavata ka me të zgjidhë problemet, mendon se pastoria sportive ka me të zgjidhë problemet, mendon se kredia në bankë ka me të zgjidhë problemin, mendon se vjedhja ka me të kalu këtë telashe, këtë gabim e kje. Krik të janë dreshni lëke, krik të janë shërë në bishërë, ersirë në bjerësirë, ersirë në bjerësirë. Allahu Azogjele ka emërtu vetën me emrin El-Galik. Na kemi problem se emra dhe cilësit e Zotit si dim si duhet. Allahu është El-Galik, i pasurit. Ai që i ka kuptu këtë emër të Zotit, s'ka kur fukara lëkë në biket tokë. Fukara lëke. Nuk ekziston të një njeri që i ka kuptu e emrin e Zotit mirë, sagmam, tamam, El-Galik. Atë ka shkun dhe në men me thonë dhe njerë, El-Galik jo, agnini e bjeginat. O ti i pasur, o Zotë. Pasuron mu me pasurin tënde. Ai ki thonë dhe njerë njetën tënde. Që kam cikvon, kam fukarot dhe kam problem, kam atë, kam ketë. Ai ki lukë bëndë njerë të Rabbul Aleminin. Atë ka shku ndërmen dhe njerë, me bo këtë dorë. Që kam arqetohë që kam pa tjetër me marën e kamatë. Pa tjetër është veç me vdekë, se ki pa tjetër kamatë me marë. Kredi me marë. E me shku ti me lujtë pastore sportive. E me lujtë pijos duke me ndu se atje fati ka me tëtë. Ati vetë sheri ka me tëtë, ati vetë shejtoni ka me të marë për para, kur gjo ma te për s'ki me bo? Trokit dere në Rabbul Aleminit, lutën më të pasurin që i cidi kur jep, nuk i paksot pasuria dhe gzohet kur i lip te, pse nuk lip? Qka t'kam fajone? Qka t'ka faje tjetëri? Pse ale fajnë alemi dënjos? Kur t'i zdin një ma e lafit mirë me thonë për vetën tënde? Erdhën e pytën Aliun, radhëll anhu dhe i thanë, o, emiri muslimanve, sa njoni kam shumë borgje, ka dhoma si ta zidi këtë problem, sa kam e ta mësu një dua që mu ma mësoj Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. I tha Aliu radhiallahu anhu, tha thuj, o ti që ki borgje, o musliman, që lisit, thuj që shtash me mu, thuj, Allahumme, agnini bi fadlike ammen si wak, Allahumme, agnini bi fadlike ammen si wak, a ki borgje, më shka mërë kamatë, thuj, trokit i derës të Rabbul Aleminit duas, o Allah, thuj, pasuron me pasurin të ndë, edhe mos më ban miftiash për tjerët. Të që ke dua, thuj, dy lafe, asdin edhe qëto dy lafe mi thonë, e ki ma kolaj se me shku me marë kredi, e ki ma kolaj se me shku me lujt kamar, e ki ma kolaj se me shku me avend dikujt pasurin, e ki ma kolaj se të bësh, të fitojsh mal me haram, me rejna, me dalavera, duke vezë në bakë. Ma kona e ki, që këtë dua thuje dhe zgjidhet problemi jo.